Në katedralen Shën Shtefni në Shkodër u kremtua nga arqipeshi i Shkodrës Angelo Masafra me isha e shenjtë e ditës së ujit të bekuar. Arqipeshi Angelo Masafra, ndërsa ka folur për rëndësinë e kësaj dite për besimtarët, ju drejtua atyre duke i bërë thirrje të jenë më pranë Zotit, si dhe të vazhdojnë dashuri për të tjerët. Jemi me festën e dëftimit të Zotit ujit të bekuar, jemi në kulmin e festës Krishtlindjes edhe gati në mbarim të djelë e ardhëshme pasënese të djela e festa e pagëzimit të Zotit tonë Jesu Krishtit edhe mbyllet koha e Krishtlindjes. Shikoni i kongregut e Krishtlindjes dhe dashur e sremotra nga ka bërët që të meditoj misterin e dashuris në këtë kohë e Krishtlindjes mund të themi e kemi parë foshnjë, e kemi punë sa e foshnjë, se është Krishti, e kemi parë yndi, duhet të lejoj që të nëndryqoj mendje në zemër në ky, edhe që të shprehemi ndërime tona, dhe më thënë që të jemi ditë ditës besimtarë më të mire, më të drejtë e më të shenjtë. Ne kemi nevojë që menzitim, të bëjmë gjërat e mira. Dita e ujit të bekuar simbolizon shfaqjen e Trinisë së Shenjtë në momentin e pagëzimit të Jezu Krishtit nga Gjon Pagëzuesi në ujrat e lumit Jordan.